Pas bujës së SPAK-ut për goditjen e grupit mafioz të plerave që ndron një realitet tjetër kreti kundër të mashtrues, nga ajo që u tha zyrtarisht dhe publikisht lidhur me sekuestrot e tre landfilleve dhe pasurive e bizneseve të tjera të tyre. Dokumentet tatimore që po publikon Pamfleti tregojnë se bosve Klodian Zoto, Mirel Mërtiri dhe Stella Gugalia, që kanë zhvatur 420 milion euro fonde shteti me vendimet e Edi Ramës dhe ministrave të tij, nuk u janë sekuestruar as landfillet dhe as një pasurit tjetër që kanë. Deri tani rezulton se grupit mafioz të plerave I është sekuestruar vetëm brava e zyrës qendrore në adresën rruga Abit Toptani, Godina Torre Drin, numër 31 fraksion 1 Tiran. Çelësin e të cilës Ministria e Ekonomi Financave ja ka dhënë formalisht faraudina rapit të piramidave. Të tre landfillet vazhdojnë t'i kenë administrim fizik dhe financiar Klodian Zoto, Mirel Mërtiri dhe Stella Gugalia, të cilët drejtësia I ka shpallur të sekuestruar dhe në kërkim ndërkombëtar pikërisht për këtë krim me fondet shtetërore, por ata vazhdojnë të jenë pronar të tre landfilleve dhe ende përfitues milionash nga qeveria, sepse kryeministri Edi Rama I faktuar si firmosës I aferës së plerave, po kërcënon me audio video intime dhe nuk lejon Ministreshën e Ekonomi Financave Delina Ibrahimaj të zbatoj vendimin e drejtësisë për urdhër sekuestron. Bëhet fjalë për mos zbatimin e vendim urdhrit numër 3514 protokoll datë 14/12/2021 të Drejtorisë së Policisë së Shtetit dhe Departamentit të Policisë Kriminale, mbështetur në kërkesën e SPAK dhe gjykatës speciale për sekuestro të krejt aseteve të firmës Integrated Technology Services SHPK. Po kështu dhe pasuritë paluajtshme dhe të luajtshme që janë në pronësi të shtetasve Klodian Zoto, Mirel Mërtiri dhe Stella Gugalia, apo pasurive të tjera të lidhura në ortakëri me ta. Qendra Kombëtare e Biznesit deklaron se me aktin numër 22108 protokoll datë 14/12/2021 ka bërë sekuestrimin e tre landfilleve, mirëpo në fakt ka sekuestruar vetëm zyrën e Klodian Zotos te Godina Torre Drin duke I ndryshuar bravën e duke ja dhënë çelësin faraudin arapit. Arapi I piramidave hyn çdo ditë në zyrë, ulet në karrige dhe merr pagën 70.000 lekë nga Ministria e Financave, por nuk ka fuqi të administrojë në tre landfille Tiranë, Fier e Elbasan, sepse landfillin e Elbasanit Alptek Energy SHPK vazhdon ta ketë në administrim dhe 100% në pronësi formale Stella Gugalia, ndërsa pronar faktik janë bashkëjetuesi I saj trafikanti Mirel Mërtiri dhe kryebosi Klodian Zoto. Landfillin e Tiranës Integrated Energy BVSP SHPK vazhdon ta ketë në pronësi po Klodian Zoto me administratore mikeshën e tij Ariola Kodra dhe italianin Giuseppe Kajafalione, maskuar pas firmës holandeze Geogenics BV. Landfillin e Fierit Integrated Technology Waste Treatment SHPK vazhdon ta ketë 70% në pronësi dhe 100% në administrim Klodian Zoto me administrator punonjësin e tij Loran Dusha. Këto fakte zyrtare të marra nga tatimet më datë 5 janar 2022, tregojnë se qeveria nuk ka sekuestruar asnjë prej landfilleve pa çkasë SPAK dhe gjykata speciale. Kanë vendosur sekuestrimin e tyre brenda datës 14 dhjetor 2021. E jo vetëm kaq, por Ministresha e Ekonomi Financave Delina Ibrahimaj dhe policia nuk po zbatojnë as vendimin e SPAK dhe gjykatës speciale për sekuestrimin e bizneseve të tjera të Klodian Zotos, si Oil Processing Company, Zoto Consulting, Metronet SHPK dhe CGC SHPK. Të vetmin sekuestrim që ka bërë Ministria e Ekonomi Financave është kantina e pijeve Gjergj Kastrioti Skënderbeu Durrës Elefter Kokës, në të cilën babloku ka emruar administrator Bedri Buzin, burrin e Adriana Berberit dhe vjerrin e ministres Bora Muzhaqi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.